Si të lam pa vulë ty, o bë. Hi, Berti. Mami, si të duket hoteli që gjeta? I shkëlqyer. Berti? Aromë e mirë, këndshëm ngrohtë, njerëz të mirë, rreth e qark, kënaqesh. Berti? Mua më vijnë mesazhet e punës edhe këtu s'më lë rahat. Ty të vi me të... Po mbim një kafe tek Double Tree Hotel. Si ekspresi shplar. Po, ua? Po, pash. Ja, unë po pi një macchiato. Në Tiranë e pi kaq macchiato. Në Stamboll po e pi kaq. I'm not gonna lie, I am super tired. Ooh. Oh, that's nice. I cannot wait to take a shower. And here's the room. Ooh, I like it. This is the Double Tree signature cookie. Last time I ate it, oh my God, it's warm. This is too good, and it has a lot of nuts. This is very good. And they are on the other side of the hotel. People here, they really trying to rip you off. But it's okay. Si ju ke, juve do ju këndoj hoxha në 5 të mëngjesit. Shumë mirë. Është sa afër. Ja, unë atë hotelin shikoj. Pse hoteli janë ato më? Ku di unë? Si është? Janë apartamente, janë shtëpi banimi. Ja, ndoshta. Si shtëpit në Tiranë. Ku shkon për tek. Ke kodrë. Ngjyra ngjyra. Yeah guys, I'm very happy to be here. I'm very happy that I can take my parents here. What I'm most happy and excited about, it's me sleeping. Sa kanë kaluar fjetën e 3 orë? Jo. So this is only $300, guys. 10,700, 10,000 lira. It's snowing so much and I need to find a hat. Bukur, ha? Këtu jam, këtu Berti, jam. më thuaj, Jam, më thuaj qa hira mendon, jam. më thuaj qa mendon për Turqinë deri tani. Njerëz të qetë. Jo si Shqipëri. Jo si, si jo si Shqipëria. Në Shqipëri ka dhe tipa impulsiv. Pse nuk të duket impulsiv këta? Jo, jam qetë. Po ne që te taksia muaj Lere dhe më flas shumë për përgjithësi. E, në përgjithësi tek njerëzit, po këta na dhan një gotë që ne ta ndanim. Çfarë e dhëna? Kjo shuj. Po pak a shumë tani vende të vende gjithë njësoj. Shikon kombësi të ndryshme në një vend. Mix. Mix. Kemi marrë një pjatë me shumë baklava të ndryshme dhe do t'i provojmë të gjitha. Është vendi bakllava të ka rënë sheqeri. Po, më ka Ka rënë. marrë si sheqer tani. Më ka rënë, po do ta uli çik më shumë tani. Kafe turke arome të pak. Ekspres, ekspres. E mirë? Po? E, kjo është pjata që morëm ne me baklava. Edhe do t'i provojmë të gjitha. Prandaj pas ka ardhur nga ta. Nga ta. Shkon sa të bëtë vogël e be. Sa të bëtë vogël. E ma, aj. Unë nga që nuk jam mësuar edhe nuk e di çfarë të ndjej. Kam edhe një llokume të vogël. Një llokume me kafen. Llokume mikroskopike. E mirë? Si baklava që janë në Shqipëri. Si baklava, më e mirë. Eu. Era atë telefon. Kjo çfarë është? Akullore. Marin. Një akullore. Është ai qumshti më. Po? Ai qumshti. Ai qumshti sa ti. Ai qumshti e rrallë. Wow. E rrallë me. Këtë vendin e zgjodhëm të mirë. Tani po provoj një. Oh. Tani po provoj një tjetër, prap me këtë ajkën. Kjo ishte fatura 1415. Thank you. Se parli Spagna. Ah, parli Spagna. Më mirë. Jo. Ah. Lira. Kamera 2 dolar. $4 for me. Discount. Bye bye. E ndjeni si kur jeni për Krishtlindje, a? Nuk ndihet fare si shkurt. Gëzuar vitin e ri turk. Pse ka ndonjë vit të ri? E. Kjo është hera ime e parë në Turqi, edhe deri tani po kalojmë shumë mirë. Bëm gabim dhe u futëm në një restorant që nuk ishte i mirë, por nuk dinim, kështu që këtë radhë u futëm tek një restorant tjetër që ishte më shumë për gjëra kështu, desserts, baklava. Po. Edhe ishte shumë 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 e mirë. Hello. Yes. Guys, I am ready. I'm ready. My room is a mess, but I just want to update everyone. And I wasn't even... Hello? One, two. Oh, and what they brought. Look how nice. They brought fruits. And they also brought fruit. Oh, can I get everything? I am so excited. I just have to say the people here, the service here, oh my God, has been so nice. And damn, everything is showing. Ajde njisha, e, up, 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 up. Oh, hello. Hello. Hi, we're for the pool and sauna. Sauna steam is there. Okay. And swimming pool is here. Po çfarë ka koromi këtu? A e pompa e fut ujin me presion, pompa fut ajrin. Unë i kam vënë në kurrizin asaj këtu dhe po më kënaq. Oh. Unë nuk e kam një, oh, e gjeta një. Janë radha 3-4. Ka që ngron. Ka që mban. Edhe jo, po po do duhesh më shumë vetë tek sauna. Po kjo s'ka mundësi të jetë vetëm ka, se unë mua më pëlqen jacuzzi i nxehtë, jo kështu. Ka që ka rishtë. Pse gjithmonë vetëm me në përdallë që kësaj? Po bre. Ja, po ka zhys kokën aty. Unë jacuzzi isha futur, po vetëm pa ujë. Se babi e bën merret me jacuzzi. Prandaj ishte ajo shaka, e ndërton. E pra, mandoj. Pjesët elektrike. Specialisti i I medias dhe i I gjatë. Today we're going at the mosque. We're gonna see Blue Mosque. Te xhamia blu ku Po, Breshër. Rusya. Rosjal, Breshër. We just got off the taxi. We're going now at Blue Mosque and we're gonna walk there. It's a 5-minute walk, but what I wanted to say is that I found this app and going around Turkey with a taxi here is so simple. It's called B-Taxi, the blue one, and it's just so simple. Wow, look at that. You just request a taxi and in 1 minute, not even joking, in 1 minute the taxi is there. The taxi people, I have a lot to say, but next time. Oh. Oh, sa bukur. Mund të blesh një xhami të vjetër edhe ta bësh shtëpi? Jo? Pse? Pronat të tyre lëshojnë, rregullojnë, mbajnë. Se unë di që në Amerikë janë shitur kisha të vjetra edhe shiten. U shiten priftërinjve. tyre. Po unë muslimane jam. Jo, po ti si institucion. Ti je Jam një njeri fizik. Ato janë kanë pronat e tyre, ata i kanë është si të blesh një shkollë sot ti. Oh, që nga shumë rëshket Jo, këto. me zemër. No? I gjenë ato. Si të kërkuan, ty të kërkuan që të heqë këpucët? Po, Mua më kërkuan të vija shall? po, ja. Ja. Kush vje gjithë ja. Ja. Po, shikoj. Ja, Shi, po i heqin. Po, të gjithë Dhe i mbajnë dorë. Po. Ti je musliman? Nuk e di që jam, po e di që jam rob Zotit. Bravo. E respektoj për rregullin që ka, për atë që bën ai, po unë vetë nuk e bëj dot dhe kaq e thjeshtë. Po kjo është se ne nuk na pëlqen që të bëjmë çfarë na thonë të tjerët. Edhe kjo është. Edhe kjo. Unë do të bëj atë që Do mendoj ti. të arsyeshme për veten time. Po, mua nuk më duket e arsyeshme të mbuloj unë flokët. Unë kam kapuç. Kokën e kam të mbuluar. Po, me flokë të kisha thjesht. Edhe me flok fiks, po, që është floku? Yes, bravo. Nëse, janë zakonet e tyre, do t'i respektojmë. Do t'i respektojmë. Jo, ne s'po i respektojmë, ne s'po Jo, futemi. të i respektojmë që nuk kërkojmë të vëmë si të duam ne. Bravo. Po. Po, ne respekt, jo. E respektojmë atëherë duke mos kërkuar që të vëmë si të duam Me ne. vërtet. Ne i tham, futemi kështu, ai tha jo, ne tham, okej. Dakor. Ne jemi tolerant. Ne jemi tolerant. Pavarësisht se jemi bektashi. E, Po, hajde. bektashin janë, qa janë bektashin? Muslimane, po se, tjetër. Këta janë ata që fut i lan flokët apo s'ka lidhje? Jo. Nuk e di po, nuk e njoh mirë unë bektashizmin, po. Po, Unë e njëjta shtis gjë. Po, e shtis banderët e qartë dhe ashtu është. Të pëlqeu? Madhështore, e humbët për Zotin. Ti jepte një ngrohtësi, një qetësi, kështu një nuk e di ç'a ti jepte. Na hoqën këpucët, na hodha shallin në kokë. Aha. Të pëlqeu? Më pëlqeu shumë, shumë. Në shallin e hidhja, po ku të do vje. Shumë e bukur. Ja vlen ta shikosh. Ja vlen madhështore, nuk e di kush e ka ndërtuar këtë gjë. E ka Kush e ndërtuar ka arkitekt Sinan. Dora, makineri. Ai shqiptari? Qa kanë qenë Po. këta që e kanë ndërtuar? Arkitekt Sinan. Pëlqen që të pëlqeu shumë edhe më pëlqeu që u kënaqe. Madhështore, ma. Tani, ne morëm gështenja. Ja, kështu. Unë mund t'i ha këto për. Shikate me atë plakun e borës. Oh. Tani ne do marrim. Hello. Dy si këto? Po. Edhe një si kjo. This one? That one. Thank you. Shiko, se reklama është gjë e madhe, po kjo është një buk me susam. Po, mua Ka më gjë më shumë. Pëlqen shumë. Buk me susam. Pretzel. Po reklama është që o njeri wow, edhe wow. Mami ta tha të vërtetën. Ja, ky është një pazar. Ja si xhadet. So, një nga ato rojet që bënin roje një gjë ushtarake, se qa ishte ajo, na tregoi këtë restorantin këtu, Turgut. Edhe ne do shkojmë, ta provojmë. Shumë të bukura. Thank you. Jemi te Turgut dhe na sollën këtë çajin. Do ta shtypë që të marrë ajër ai dhe të nxjerrë lëng. Tani hajde, hoş geldin. Afiyet olsun. Teşekkür ederim. Merhaba. Tamam. Today we have too much. much people in Albania. Po? Yeah, it's morning coming two people in Albania. Why? We have a Turkey, that's why. Kemi ullinj, buka, sallata. Qa janë? Nuk janë ullinj? Qa janë këto? Është ruse. Ose nuk e di. Rrush, rrush. Janë ullinj. Ullinj janë këtu. Opa, janë ullinj. Jo, zemër, nuk janë ullinj. Provoje. Ullinj. E pra, so, këtu është ajo që i vën në dessert, është shumë e mirë. Salcë. Vaj, nuk e di çfarë është kjo, kjo do të reçel, reçel më shumë. Këtu kemi vezën, këtu kemi si fërges. Kjo ç'është është? Kjo Si ashtu. Ua, do i provojmë të gjitha, kemi këtë, kemi këtë. Supa, ua. We love Albania. Oh, we love Turkey. Oh, thank you. Apple tea. Yeah. Oh. Kafe turke. E mirë? Shqeta e ke. Shqeto fare, pa sheqer fare. E mirë? Shumë. Ah. Këto janë shumë të mira. Llokumet që ka secila kafe nga një llokum. Ah. Ky çaj i mollës ka shumë erë të mirë. Është shumë i nxehtë. Turkish? Turkish semolina special for Turgut restaurant. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Qa e që tha ai? Nuk e mbaj mend. Se tha, Qa qa tha ai, nuk e di një fjalë. E ke aty E kam aty po. Turkish semolina. Është halva, hall. Ha? Hall turke. Edhe nuk e ka zverdhur shumë mirë, ne e bëjmë të errët. Edhe që nga me kikirik. Tani bën ashtu po filmon, ëh? Po, e kuqe. Do ti në Iraki këtu në i verë. U, sa e mirë vjen rakia jote? Po. E vjen si uzo. Dale. Shi. Oh. Provoj pak, e provove? Po, jo, Sa më po, pa, jo, provoje. nuk është raki, a është uzo. Ajo është uzo. Atyr, ata uzo si kanë nga raki. Është uzo, a? Nuk kanë raki shqiptare asnjë në vetë. Cheers. Zuar, zuar. Shikoj sa jo duan, me një gotë madhe. Vetë marrë një gotë. Një gotë me gotën boshe. Plot e ke, ja. Do të kuqet gotë. Po uji që nga shumë e mirë. Po. Torta e mamit. Babi mori tiramisu dhe akullore. Unë mora këtë baklavan me pistachio, se unë vdes për këtë baklavan me pistachio. Dhe ne i ndam të gjithë që t'i provojmë. Po, kjo me pistachio. Tani do provoj tiramisun që mori babi. Tiramisuja? Shumë e mirë. As krahasohet me atë të Shqipërisë. As krahasohet. Tani po provoj tortën që mori mami. Në vend të parë është kjo që zgjodha unë, sepse mua më pëlqen shumë. Në vend të dytë për mua është tiramisuja dhe pastaj vjen torta. Shi si është akullorja, shumë wow. E po këta punokan me cilësi. Thank you. Babi ka marrë raki, mami ka marrë birë, si ju duket për momentin? Është kështu si tip dasme? Po? Hajde, gëzuar. Edhe 100 të bërza. Oh, it's my birthday! Ah, shumë faleminderit. Tani do provojmë këtë që është si byrek. Mmm. O, byreku, shumë i mirë. Zemër që në të tërë. Nuk ma merrte mendja. Ja, pra, nuk ta merrte mendja që do ishte kaq e mirë, a? As mua. Është shumë e mirë. Ai, ta kanë kuzhinën poshtë. Të gjitha gatimet janë speciale. Po, ja prak. Dolma. Ton këta. Mmm. Salad, oh my God, the salad this looks so delicious. Të freskë, të hollë, të shijshëm. Shi si po rregullohet si një balerin. Po? Balle turke? Nuk e di, nuk as në ëndër e kisha parë një përjetim të tillë. Shumë gjë e bukur, imagjino shikon kombësi nga më të ndryshmet, nuk e di një gjë shumë e bukur duke lundruar, duke ushqyer, duke dëgjuar, duke parë muzikë live, nuk ka më bukur. Nuk ka më bukur, për Zotin. Gjë e bukur. Jam dakord me ato që thot mami. Më të bukura mbase, po si kjo jo. Ai do të thotë që është aq e bukur, Sa ai do të thotë që është aq e bukur sa i duket një gjë që ndodhi një herë dhe nuk do ndodhi më. Do ndodhi në forma të tjera. E, po. Kështu e mendoj unë. Po mirë, unë do t'i rregulloj gjithmonë gabimet që bën ti. Pse gabimi ishte kjo që bëra unë? Po pse pa mua ti? Ha. Më falni se kam pirë një çik verë, po Oh. Po piva verë në dreke, birë tani në darkë, një çik uzo, një çik me Bertin pa hak. Kjo po piu ujë der, po piu të tjera gjëra, Jo, po, është esër. po më zë ngushtica e Bosforit. Shikojeni si mbrapa. Oh. Mrekulli. Ua. Kjo ishte pjata e dytë, unë mora peshk, edhe babi mori peshk, mami mori mish. Oh, dhe unë mora një, këta i thonë raki, po në të vërtetë është uzo dhe e bëra mix me Fanta. Nuk ishte ide e mirë, por vetë uzo është goxha e mirë, mua më pëlqen. Nuk është aq e fortë sa rakia. Ja, Berti dhe Muza tani kanë dalë këtu lart dhe panë Në kuver. Ai bëjmë atë ti. urën e Bosfor. Bëj ti tani kun. Veç i kam buzët me vaj. Çok güzel.